sigurta. Porti NATO-s, që do të jetë krahas portit të Mallrave në Porto Romano, do të ndihmojë për gjithë rajonin që të ketë siguri. Sot, kur gjithë më tepër po flitet për sigurinë, është detyrë dhe sfidë për ne që portin e NATO-s, krahas portit të Mallrave, ta zhvillojmë, të ndërtohet ashtu si duhet dhe të jetë në lidhje komunikimi, qoftë kurudhore, qoftë automobilistike me gjithë rajonin. Prandaj, unë jam shumë i nderuar. E falenderoj Republikën e Shqipërisë, e falenderoj Qeverinë e Republikës së Shqipërisë, e falenderoj kryeministrin Edi Rama, në veçanti zëvendës kryeministrën Belinda Balluku, që ma besun këtë detyrë. Unë këtu më shihni mbase që jam prej Kosovës. Atje më shohin si të Shqipërisë. Nuk është e lehtë. Por gjithsesi këtë detyrë do ta bëjmë bashkë dhe uroj që të kemi sukses. Dhe të shohim sa më shpejt që pas 3 vitesh portin e Mallrave ta shohim të realizuar e pastaj edhe të lidhun me rrjete rrugore e hekurudhore me gjithë rajonin.